Gamesh mos rrin mesën, ëh. Edhe ke në mama së remedi, çiqje shojin. Buce gani edhe bes. Po, diçka që sharake kjo punë, edhe çon sa fushini. Po, ta shumë serioze. Njerëz po ofendohen brenda dhe janë ofenduar edhe jashtë me gjestet e juja. Gjithsesi, po shpresoj që kemi marrë shumë dinë nga kjo. Keni më marrë sim nga ky gjest dhe nga këto veprime të juja që i keni bosh. Krejt normal, me buaj gare, edhe me qu 2-3 gota ma shumë, po jo me sha, sepse ka njerëz që ofendohen dhe është ofendim në fakt. Është ofendim për gjitha ta. E tash që e mira në këtë keshë ka qenë që ka ndodhë dhe rëthorës 2-3 natës. Ka që se kjo të kishë ndodhë në orën 6 mramje. Krejt edhe fëmijët edhe gratë edhe edhe tri edhe sa është ora pak a shumë edhe për shtaj kumë shumë vetëm, po së dorë dhe qatë masë. Mirë, po qka ju pat juve, faj, Ardi dhe Adri? Po, së di që shinër, së di që më të spërë. Falë një dhe të... A mojë të ljudë, ti hi që, ha? Unë se kumë shakër gërë. A, ti veç hava kështë, okej. Po, gërë. Gjeneza Galin nga këto, e one nuk mujta mja këty me të njëtën mënel. Dhe jo që shfrydzova rosën, se sinqerisht për një nga keqë. Se... Unë e di që në këtë moment e marën dhe tu një nona jemë, se nona atyne dhe... Jo, as pak nuk është marën tu një. Nështëta nonës të anë i vjen tërp ma shumë se nonës tyne. Po, kaqë. Ajo nuk është mundi rënë, është mi arë tërp. Dësa nona Adrit e ka rëndë, në këtë rast nëse dënë me qitë paralelizmat edhe me krasu. Gjëse si vlaj malë ka diçka juve. O, para se mi ju thonë vlaj malë diçka. A keni diçka mi ju thonë ti, pikrish banorve që janë aty brenda dhe shikuze që përnashojnë to momente? Unë e veç i kërkoj fali edhe shikuze dhe banorve që janë mrena, se edhe nuk këmë bom me vedjet plotë. Unë e kërkoj fali e shikuze, banorve krede normal, se rrëdhe nuk e këmë bo për që ju këmë që u dy gota, po... Unë e këmë bo për që të arsye, se dhe më fillem para se me janë njës nata, i këmë të regu që... Vetëm një gabim që mojmë e bo dhe që e ndodhe. Kërkojmë falje publike. Saj përket, kësaj fillim e shruderosin me i kërku falje nonës Sardit edhe Adrit. Po dhe nonës temë dhe gjithë nona tjera shqiptare ku dhe qenë që përndikë në këto momente, se është gjest jo i mirë dhe ndjemi keqë, si dhe që ti e qoftë në gjesti i fundit nga na jonë. Po jemi me një presion të vazhdushëm edhe 24-7, ka njëherë përharrojmë që jemi edhe para kamera, kështu që sinqeresht ju kërkoj falje gjithve. Oke, Gani, edhe një gjë. Duke përjashtuar dy javët e para, në gjdo prime ke kërkuar falje. Po besoj që kjo kërkim falje, shpresoj tjetë e fundit dhe mos përsëri. Amin, din, amin. Laj malë ka diçka për ju të rejtë. Il, Gani, Bes. Cilje që keni bërë, për kundër se mund të kenë qenë në situatë feste, janë të pahishme. Prandaj, këtë situatë nuk do e kalioni lehtë. Unë kam rezervuar për ju disa dënime, pas të cilave jam i bindur që do të mendoheni shumë herë para se ta degradoni fjallorin tuaj. Me të përfunduar spektakli, deri në prajmin e radhës, ju të tre do jeni të lidhur me njeri tjetrin me pranga. E vetëmja herë që do ndaheni, do jetë toaleti, bashk edhe do flini. Deri në spektaklin e të hënës, e keni të ndaluar të flisni me banorët e tjerë dhe, kategorikisht, e keni të ndaluar konsumimin e alkoholit. Nëse thyeni rregullat e vendosura nga unë, dënimi do t'ju zgjat edhe për 3 ditë të tjera. Gani! Bylli dhe Bes, kjo nuk është të tera. Hajde tash. Ju do të shkoni në nominim të tretë. Dhe nominimi do të hapët televotimi sonte, sepse do të jeni vetëm ju të tre që shkoni në televotim për të eliminuar. Mund të këthejheni. A mi lukë, do mi morë? I mere, mere. Na vinë mas projmi këtë ndërë, mas dorkës. Merin i me vete.
Qa përta? A shkuna? A shkuna? A i njëte? Në përkëm shkot në DC-së për dinë. Atëherë, lidhe me shtëpinë, në dëgjoni? Po. Nuk di banora e patë? Po. Po, e pamë. Besi, Buci dhe Ganiu shkojnë automatikisht në nominim dhe nominimi do t'jetë vetëm treshe. Televotimi do t'hapët sonte dhe do t'zgjatë deri të hënën. Të hënën njeri prej tyre lështë të pi. Nëse Ganiu shpëton nga kjo nominim, besoj? Ganiu, Buci dhe Besi të tret janë të nominuar. Gjithsesi, du t'kalojmë tek një situatë tjetër. Apo jo, Jonida? Pikë së pari, hapim televotimin për tre të nominuarit. Hapet zyrtarisht televotime. Kështu që, në atë moment, mund të votoni.